kush me më aktiv ja. Definitivisht tifozja më e zjarrt. Tamam u kryndeshja, ajo pa bam këngë. Ama figurat publike ka rënë hallpi lindës. Diçka më bë me një këngë mare. Dhe ju nuk e lash për kot për fund qershim vitor. Linda gati ka ndëjti kështu. A mbaroj, mbaroj shpejt një këngë. Nuk kanë para. Okej. Okay. Faktikisht tash se po më dhesh shpicën e WhatsApp-it dhe mendoj me pun. Studia na shtoda siç e para lembruam. Me tem Euro 2016, Shqipëria mund 1-0 Rumanin, ëndra vazhdon me ndërmjet studion Mustafa Ademi dhe Reshat Ibrahimi, gazetar të sportit. Mirëserdhat. Mirëserdhat. Përshëndetje për të. Përshëndetje mirë se gjetëm. Përshëndetje për të. Pse jeni kështu të qetë ju? Ka fituar Shqipëria. Lodhja ndoshta prej mbrëm, festa. Dhe tash jemi duke pushuar. Përgjigja është shumë të vështot, sepse dy ndeshjet më herët me kolegët kryesisht. Meshkuj, aman, nuk fitoj, nuk e dha një gol, dhe sot vit që, që keni më? A, prim rom jemi të lodhët. Kemi festusëm. Si shkoj kjo ndeshje më bram, një rezultat gjithësish, një loj historike për kombëtare? Jo vetëm ndeshje historike, po edhe fitoria dhe goli historik. Unë edhe Mustafa, sot jemi pak më qetë, ditëve tjera kemi qenë pak më me stres, me tension, për shkak të ndeshjeve të mira që i bënte kombëtarja, por në fund mungon të rezultati, kësaj radhe edhe loja, edhe rezultati ishin mënyrë perfekte, kështu që sot edhe mbrëm kemi festuar mjaft, Shqipëria është para një hapi, ose para një ëndrë, si që e përmendet pak më herët edhe ju, që drejt mërkurin t'i presim edhe përfundimet e ndeshjeve të javës së tretë nëpër grupe dhe do të shohim nëse do të ketë ndonjë mundësi për të kualifikuar në të tetën e finales. Gjasat ekzistojnë nëpër grupe, nëse ndonjë kombëtare nuk fiton ose nëse e ka bilancin më të dobët se Shqipëria, atëherë kombëtara jonë do të kualifikohet në të tetën e finales. Po ja pak më shumë rast Mustafa sepse mbrëmë ka komentuar ndeshjen edhe ka qenë shumë në formë, e prandaj minutat në vijem Mustafa li ti të regoj edhe emocionet e ndeshjes. Përveç shikimit, si një shikues i regullt i një ndeshje, ti ke pasur edhe një rol tjetër në pjesën e komentimit, gjë që do mos dëshmërisht t'jep një emocion, ose në një farë mënyre ke një përgjegjësi ta përqesh sa më mirë tek të gjitha ta shikues. Si e përjetove ti? Ishte diçka jashtëzakonshme. Jam gazetar tash ndoshta 15 vite, jam komentator ndoshta 12 vite, nuk kam përjetuar asnjëherë. Atë që e përjetova atje dhe nuk e di nëse do ta përjetoj ndoshta edhe ndonjëherë derisa të dalim në pension, pasi që e dim se Shqipëria çfarë ekipi ka, i dim të gjithë kushtet, e dim që sa mund të Shqipëria shpesh të jetë në këto evente të mëdha. Me të vërtetë dje 90 minuta të mua më dokën ndoshta si 9 vite, 5 minutat e fundit kur e pash aty që gjyqtari jep edhe 5 minuta vazhdime që as pak nuk e prita, e kam thënë në afekt se do të më duken si 5 muaj, më pas disa prej shokëve thjesht bënin shaka me mua, por gjithsesi ishte diçka e jashtëzakonshme, u mundova me atë sa ndjeva ta përçoj atë që e ndjej dhe besoj që ja kam dalë në fund në një ndeshje historike për mua, për ne si televizion, për ne të gjithë shqiptarët, jo vetëm këtu, por kudo që gjendemi, pasi dje çeka shumë mirë dhe vazhdoj të qëndroj para asaj dje 7 milion shqiptar, ndoshta edhe më shumë, kudo që jemi në botë, me zemër, me shpirt ishim në ato momente në Lyon bashkë me ata 11 futbollistë në fushë, me Debiasin seleksionuesin, një ashtu që më emocionoi jashtëzakonisht shumë Reshat e Kevarin, ndoshta edhe vetë intonoi hymnin e Shqipërisë, rreth flamurit të përbashkuar nga një italian, ai Tramezani dhe thjesht kurun i qash i emocionuar para asaj ndeshje, aq i motivuar, me siguri futbollistët kanë qenë ndoshta edhe 100 fishi i motivimit më shumë dhe për atë e lan zemrën në fushë dhe thjesht na i sollën këtë festë. Emocionet na bartin edhe më tutje edhe për atë ndoshta jemi kaq ndoshta pak si të lodhur, pak më aut nëse mund të thuaj më shumë. Dhe ndërkohë që flet Mustafa, e kujtojmë ato zërat e momentit e ndeshjes së mbrëmshme. Okej, okay. Çfarë do të thotë për ty, më thuaj që në vazhdimësi të karrierës tënde ka qenë pikërisht ky event si pjesë që ke qenë kyç për të komentuar. Po kështu prej vitit 2004 komentoj nga kampionati evropian në Portugali, ka qenë kampionati botror 2006-ën, 2010-ën një botror tjetër, 2012 evropian, 2014 botror, por asnjëherë si kësaj here, asnjëherë si në ndeshjen e parë ndaj Zvicrës se kisha fatin ta komentoj, ja ndeshjen edhe të tretë ndaj Rumanisë. Ky kampionat evropian është diçka me të vërtet shumë më ndryshe se ata të tjerët. E kemi një Shqipëri, e kemi një ekip për të cilin kemi bërë tifo thjesht me shpirt, e kemi një ekip për të cilin një
jemi përgatitur para asaj thjesht të gjithë këtë kampionat evropian, ne si televizion, ne si program, ne si redaksi e sportit ku jam e dhonë aty pjesë, jemi bërë gati që me çdo kusht dhe në çdo moment të thjesht të përçojmë atë se çfarë është duke ndodhur në Francë, emocionet tona dhe padyshim them edhe një herë, ky kampionat evropian dhe veçanërisht 19 qershori vitit 2016 do të mbetet thellë në kujtimet e mia si një prej ditave dhe momenteve më të mira në jetën time. Po nga ana tjetër, minuta 43, shënimi i golit. Çfarë emocione zëti jo? Sa shpejt doli te 43, aty pritni. Jo, me kom pas tjetër. Sot i kom pas sy të mbyll. Unë kom pas sy të mbyll në momentin kur e ka shutuar. Gjentu në sekret. Shqiptarët ishin duke ndjekur ndeshën edhe e ndjeqja Mustafën duke komentu. Bile, më thëmë se Mustafa her pas herë, si të gjithë ne dilke nga vetë vetja. Ishte tifos, në të moment. Ska se të jetë ndryshe. Rumania nisi ndeshën pak më mirë, na trembi me fillimin e takimit, por më pas kombëtarja shqiptare e mori veten, filloi të konsolidoj rrallat e veta, ma dje dhe të marë iniciativën, pat një rast shumë të mirë, por kështë e qenë pozicion jashtë loje, e Lenjani që e huqi një mundësi të mirë në minutën e 23. Pastaj, nëse ky është ai momenti decisiv, por që më pas doli se kështë e qenë offside, po, minutën e 23. E të shpesojmë se ndoshta do të vijë edhe momenti i golit. E këtu është ai rasti kur Sadiku ndoshta e qërton në tojzat të temë, bashkëtarin e ti me Mushaj. Dhe ky është momenti kur Sadiku, ky gol ishte vërtet fantastik, ma rikujtoj mua Van Bastenin. Dhe ishte si gola shënonte. Mleni njëherë. Ishte deklaruar në pasë ndeshës me njëherë që do me thanë, fillimisht nuk e pashe e dërgova topin në rjetë, më pas kur e pashe duke mu vërsullir shokët e skuadrës, mendova dhe shpejt vrapova të stoli dhe me të gjithë shokët bashkë të festojmë dhe me të vërtet ishte Reshat të ndërpreva, veçanërisht Lila një pozitë kur ngrihet mbi të gjithë thjesht, do shalë si një shqiponjë, dy krenës mbi të gjithë, një fotografi mjaftë të mbreslenëse. Në momentin kur ka gjuajtur me kokë, pastaj kishte rën në topë, kishte rën Sadiku dhe pastaj nuk e ka pas e topi përshkën në drejtim të rjetës e zbrazët. Edhe njëherë mirë për bënë regjia që përna e përsërit këtë moment që shumë herë do të këshim pasur dëshirë të ashojë. Po, dhe si një mjeshtër i madhë i futbolit, si kur të kishte në këmbët e tia, mbi 300 ndeshje Armando Sadiku, dhe bëri mirë, për shemëll se jo vetëm... Ja, kjo është momenti. E, momenti kur Lila shikon e qëfar gëzimi, i papërshkrushëm, me zemër. Vërtet, ishte dhe vazhdo në të rënqetë të trukë edhe në këto momente kërë për e shojmë këtë gol, në dukë si një ndër, se shpesh edhe Mustafa në komente, në komentin e ti e përmente se është për i dukë si një ndër, e tash ndra është bërë realitet, tash Sadiku i cili luan të Vaducin në zisër të një skuadrë modeste, por e dëshërët të me dhe atë se në dindeshët e para Sadiku edhe pse krijoi pak raste me Francën dhe Zvicrën nuk arriti ti konkretizoj dhe ti konvertoj në gola, pastaj pasuan kritikat ose gazetarët filluan për shembull ta sulmojnë Debiazin pse nuk i jep rastin ndo një sulmuesi tjetër, pse për i beson më shumë Sadikut, për doli shumë e sakt, më mirë që nuk në ka besuar neve gazetarve, e të kishtë bërë ndo një ndryshim në formacion, sidomos në repartin e sulmit, mirë bëri Debiazin që e la, ose i abesoj edhe pozitën e titularit edhe në ndeshën e vërtet, ku Sadiku shpërthaju me atë gol maestral. Ndryshimet a jeti cana, ishim pro apo kunder në fillim të ndeshës, nga ana juve si gazetarë? Formacioni ka qenë tash podel se ka qenë shumë i mirë, mbroqja ka qenë granite, kanë funksionuar, si them si ora e Zvicrës, mbrojtja e kombëtarës shqiptare, të gjithë kanë luajtur mirë, kanë qenë të mrekullueshëm, notat i meritojnë maksimale, ma dje dhe sot edhe mediat ndërkombëtare, mediat botërore, sidomos ato italiane janë marrë për shembull me notat e futbollistëve, sepse në Itali luan me Mushaj edhe disa të tjerë, kështu që edhe Hysaj, kështu që me Mushaj është shpallur nëse nuk gaboj të afër litar. Ajeti është shpallur edhe pse sipas me Mushaj ishte ndër. Po, litar i ndeshët. Pra mbrojtja ka qenë
e pagabueshme, po edhe me fusha, më ka pëlqyer më shumë, sepse nuk është mirë ta veçojmë ndonjë futbollist. Mua lojtar që më ka lënë shumë përshtypje ka qenë edhe Art Brashi, sepse nuk është ndalur për 90 minuta. Ka qenë vërtet një futbollist si ma qënë të malën e Gattusës. Që dhe në kohë kratë më të mira të Gattusës. Po, të Milani. Pra, gjithë që ka qenë perfekte, nuk ka mundur se si musta mështë të fitoj Shqipëria këtë ndeshe, sepse lojtarët kanë qenë vërtet të mrekullueshëm. Po, kur ushtuan 5 minutat, për mënde që të duken sa? 5 muaj. 5 muaj, mirë. Unë e deshe bëra 5 vite. Okej. E pa të frikës e ndoshtë të më të ndodhë si ndeshjen e kaluar? Po ndeshjen e kaluar me Francën, kemi pak sa shumë qastet të hidhura të lidhura me minutat e fundit të kohës. Trauma në vetë. Trauma nga ndeshja me Portugalinë, Elbasan Arena, nga ndeshja me Serbinë, ajo ndeshje për të cilën thjesht jetuam të gjithë shqiptarët, ndoshta me muaj të tërë, edhe me Francën në këtë kampionat evropian, dhe me të vërtet kisha dro, por me gjithë atë lojtarët e Debiasit ishin aq mirë të motivuar në ndeshin e djeshme, aq mirë ishin të vendosur, sa që është një fjale të cilët e përmendin shpesh futbolistët dhe trajnerët. Mbrojtja më e mirë është sulmi. Në ato momente, ekipi i Shqipërisë e mbronte rezultatin prej 1-0 me sulm. Thjesht nuk i lejonte atë shumë mundësi dhe hapësirë ekipit të Rumanisë të luaj në mesfushën. Shihet ndoshta më së miri edhe nga momentet e fundit të ndeshjes, minuta e 95, na priti aty diku me një rivënje nga këndi për ekipin tonë. E gjithë kjo do të thotë se sa i madh ishte vetbesimi në ato momente për futbollistët e Debiasit, për vetë trajnerin, për thjesht të gjithë ekipin, dhe në fund të erdhi ai shpërblim, kaluan ato 5 minuta, ndoshta si 5 ditë, 5 muaj apo 5 vite, sido që të jetë, tani na duket gjithçka shumë më e lehtë, ai emocion i jashtëzakonshëm kaloi, ai stres është pas nesh, tani jetojmë thjesht ëndrrën e kampionatit evropian 2016, edhe nëse eliminohemi nuk është më me rëndësi, është thjesht do të eliminohemi nëse nuk shpresojmë të mos ndodhë, por nëse ndodhë do të eliminohë, kemi faqe bardhë dhe do të lëmë një mbrejtje të jashtëzakonshme në këtë Europian. Sa bërtite kur e dha golin? Nuk e di, nuk e kam dëgjuar veten, e dëgjova një herë. Ne është dashur ta ndalim zërin. Po që di se bërtisë të gol, sa ditë. Ndoshta kemi jetuar, Reshat, edhe ti e vetë komentator, ne thjesht jetojmë, ne komentojmë ndeshje të Ligës së Kampionëve, komentojmë ndeshje të Ligës së Europa, nuk është se nuk bëjmë tifo për ndonjë prej atyre skuadrave. Ndoshta jo atë sa dje për Shqipërinë, por me gjitha të, kur jep gol një Milani për të cilin jam unë e tifosi flakt apo Galatasaraj, nuk më jep puna mua, profesioni, unë të ulluras ashtu si që kam ulluruar thjesht në takimin e djeshëm, është kjo një ndeshje që ceka ndoshta për jetoket një kjerë në 100 vjeç, presoj që ne, si transmitues direkt të këti kampionati evropian, të kemi fatin të transmitojme edhe një ndeshje, por gjithë të si me atë dje që kaluam, thjesht është një gjë që na përmbush, ndoshta të presim edhe shumë e shumë vite, por me të vërtet jemi dhe vazhdojmë të jemi krenar me ekipin e Debiasit. Po nga nga tjetër është falj. Të shtoj pak, ku e përmendat se minutat e fundit, nëse këshim do një droje, se mësë përna ka paniku. Rumunët në minutat e fundit, si kur nuk këshim të koncentruar, ngutë që në aksionit e tyre, edhe pasaj Rumunia është një komtare pak sa më pak përvoj, në krasim me Zvicrën dhe Francën, që Francën që është organizatore e këti turneu. Pastaj, si që përmendi edhe Mustafa, komtarja, jo që është debutusin këte Evropian, po luan të sigur të kishte 3-4 kampionate që merte pjesë, ose që u tregua një si një skuadër shumë e fortë, stabile, me vetë besim të madhë në vete, dinin se qka kërkonin futbolistët shqiptarë në minutat e fundit të ndeshës, si të Korneri, për shembull, kur bëj pasaj të Auti, edhe pasaj kur u fut në lojë dhe Roshit, dinte të bënte aksione dhe për shembull të kryonte faull për veti. Do më thonë, të fitoj minutash sa më shumë. Që që unë nuk e kisha dro, për shembull, se nëse Shqipëria do të përjetoj ndë një moment të papritur, se do të pasoj ndë një gol në sekundat e fundit të ndeshës. Për shtylla, në minutën e 70 e Rumanisë, sa ishte emocionuese për juve? Mu më ndalë zemra personalisht ndoshta për në një sekund, më pas vazhdova, vazhdimisht ndoshta dhe kam të pruar gjatë transmitimit të drejt për drejt, duke i lutur Rumune që të gjuajnë njësi në atë moment, por të gjuajnë si në disa Horvatje që kishte Torxhe dhe dikush tjetër, që thjesht gjuanin në një hapsirë të jashtë zakonshme larg golit, por me gjatë minuta e 70 ishte atëherë kur u godit shtylla, ishte një moment për të cilin ndoshta dhe mund dalë frima për në sekund, për më pas u kthye gjithçka në realitet dhe vazhduam të shpresojmë dhe thjesht të lutemi, vazhdimisht të lutemi që mos të posojmë dhe të fitojmë këtë ndeshje. Mirë, për shembull transferzarja kur u qellua, për një moment na u dridhë zemra,
por pastaj kaloj shumë letë, sepse, si që përmendëm edhe më herët, se kombëtarja ishte perfekte në të gjitha aksionet, mbrojtja ka qenë në nivelin më të lartë, duke nisur nga Ajeti e nga Mavraj, vërtet kanë qenë lojtarët që kanë shkëlqyer, të gjithë kanë qenë mbrëm superior dhe nuk besoj se Shqipëria do të bëjë ndonjë ndeshje kaq dinjitoze sikur e ka zhvilluar mbrëm. E tash kur e shikoj ndeshjen edhe një herë për shembull në përsëritje, më vjen keq nëse kombëtarja për shembull përmes fatit ose përmes kombëtarëve të tjera që uroj që të na ndihmoj ose ta kemi fatin të vazhdojmë në këtë Europian, sepse në bazë të ndeshës që zhvilloi mbrëm e meriton kombëtarja, po e meritojnë edhe tifozët shqiptarë që në Lyon, por jo vetëm Lyonin, por edhe qytetet tjera ku ka luajtur kombëtarja e kanë veshur me ngjyrat kuqezi. Tash edhe në Francë po na thonë të qëndrojmë sa më shumë në Francë dhe e jani për shembull kur të keni dëshirë ju këtu. Po. Faktikisht kështu tifozët kur jemi. Janë cilësuar si tifozët më të bukur, më të mirë, më pozitivët, më pa probleme, dhe mbi gjitha gazetat franceze dhe portalet franceze ka shkruajtur hajdeni shqiptar, hajdeni. Kanë dhënë një frymë shumë pozitive dhe një mbështetje të pafund për kombëtarët. Duke pas parasysh që ka pasur incidente më herët në disa prej ndeshjeve të kombëtarës. Edhe vrasje bile, edhe pse nuk bëhet shumë e madhe, por ka gjasa që një tifoz angles të ketë humbur jetën në një përplasje me tifozët rusë. E dim sa tifozë rusë janë deportuar veç më për në Rusi, janë kthyer anglezët, çfarë kanë bërë irlandezët, ndonëse janë duke bërë incidente, megjithatë janë disa incidente të cilat i bëjnë kushtimisht tonë edhe paksa pozitive, duke përgatitur mjaft spektakël, por megjithatë ne si shqiptar jemi ata që jemi ndoshta numër 1 në këtë kampionat evropian, jo për nga futbolli, por padyshim për nga tifozëria. Më së miri flet për këtë vet fakti që dje në stadium kanë qenë diku rreth 49.000 shikues, kapaciteti 58.000 ulëse, 25.000 ndoshta 30.000 kanë qenë prej tyre shqiptar. Ka patur shqiptar nga të gjitha pothuajse qytetet e Maqedonisë, Kosova, Shqipëria, anë mban trojeve shqiptare nga të gjitha vendet perëndimore, Zvicër, Gjermani, thjesht edhe asnjë incident edhe më i vogël. Mbi të gjitha në çdo ndeshje tifozët tan kanë festuar para dhe pas ndeshjes me tifozët kundërshtar. Ditën e parë ishin me tifozët të Zvicëran, ditën e dytë ishin me tifozët e ekipit të Francës, së dje kishim jashtë mundësi të shohim se si tifozët tan janë duke pritur bashkë ndeshjen me tifozët e Rumanisë, që me të vërtetë për fat të keq në këtë kampionat evropian është një pamje e cila nuk është e paraqitur, por ja që për fatin ton të mirë është ndoshta ajo që na veçon më së shumti në këtë kampionat evropian, dhe mua edhe për atë ndoshta organizatorët luten që ne të vazhdojmë të çndrojmë për pasi mund të krijojmë edhe një spektakël së paku gjatë ditës së shtunës së të diell kur të luajmë, shpresojmë ose ndaj Anglisë ose ndaj Gjermanisë, do të ishte padyshim një spektakël tjetër në këtë kampionat evropian. A do të vazhdojmë? Tash të përqendrohemi pak edhe tek mundësitë e Shqipërisë për të kualifikuar. Thotë, Irlanda Veriore ka 3 pikë dhe rangohet në vendin e parë nga vendet e treta më të mira. E dytë është Slovakia me 3 pikë, Shqipëria me 3 pikë, Portugalia me 2 pikë, Çekia me 1 pikë dhe Suedia me 1 pikë. Mirë, pa të gjitha këto janë me nga 2 loja. Shqipëria dhe një lojë. Ajo që më së miri neve na konvenon dhe ajo që është më së pritur për ne, shpresa më e madhe është të dy grupe. Grupi ku gjenden Turqia, Spanja, Çekia dhe reprezentacioni i Kroacisë. Aty shpresojmë në një barazim eventual mes Republikës Çeke dhe Turqisë ose eventualisht më së shumti fitore të turqëve me një gol averazh. Nëse fitojnë me dy gola, atëherë Turqia me automatizëm e ka gol averazhin më të mirë se ne, jo që ka shënuar ose pranuar më shumë ose më pak gola, por shkaku që do të shënojmë më shumë, se të dyja do të jemi me nga minus 2. Do të thënë, e para është Republika Çeke të mos e fitoj Turqinë ose të humbë me një dallim, dhe e dyta që është ndoshta më së realja është fakti që mund të presim dhe shpresojmë thellë që Republika e Irlandës dhe Suedia të mos mposhtin Belgjikën dhe Italinë që është për të pritur. Këto na mjaftojnë edhe dy barazime dhe kështu mund të vazhdojmë. Janë tjera, për shembull sot Slovakia nëse humb nga Anglia me tre gola diferencë, nesër Gjermania nëse mposhtet Irlandën e Veriut me 4 gola diferencë dhe këto do të na kishin bërë punë, por gjithsesi ajo që është më së realja dhe ajo që mund ta presim dhe shpresojmë më së shumti është nga këto dy grupe, pra një barazim Çeki Turqi ose eventualisht fitore turqëve me një gol averazh dhe përfundimisht barazim ose së paku humbje e reprezentacioneve të Irlandës dhe Suedisë nga Italia dhe Belgjika, që është më së e pritshme pasi të dy ekipet janë favorite absolute në këto ndeshje, dhe kësisoj në fund Shqipëria mund të vazhdojë më tutje dhe të luajë edhe në një të tetën e finales në këtë kampionat evropian.
Po, Suedia me Belgjikën luajnë domethënë 22, të mërkurën ora 9, ndërsa Çekia me Turqinë nesër. Nesër do të jetë me të vërtetë një ndeshje shumë shumë interesante. Ne fillimisht pas jemi transmetues të drejtpërdrejtë të këtij kampionati evropian, kishim menduar që ta transmetojmë në mënyrë direkte sfidën Spanjë-Kroaci, pasi është shumë më interesante padyshim, por tani shpresojmë dhe mendojmë që do të bëjmë një rokat sa i përket transmetimeve të drejtpërdrejta, ta transmetojmë ndeshjen Turqi-Çeki, pasi neve na tangon ajo sfidë. Ne shpresojmë në atë ndeshje që të vijë rezultati, pas të cilit besoj që me 90% do të që nesër mund ta festojmë plasmanin e mëtutjeshëm, edhe pse padyshim do të duhet ta presim të mërkurën në orën 22:50-55 minuta, dhe më pas të shpresojmë që të mund sërish të i vërçojmë rrugët e gjitha kryeqendrave shqiptare dhe të festojmë kësaj radhe plasmanin në mesin e 16 ekipeve më të mira, jo si dje fitoren e parë në këtë kampionat evropian. Gjendë edhe, jo që ne si shqiptar, për shembull, po kemi dëshirë që Shqipëria të shkojë në të tetën e finales, mirë po edhe kundërshtarët që luajnë në ato ndeshje, për shembull, në përshtatën neve. Belgjika s'ka shansë, për shembull, edhe pse në futboll gjithçka është e mundur, ama Belgjika është favorit në ndeshjen me Suedin. Pastaj luan për vete Belgjika, luan për vete, sepse i ka vetëm 3 pikë, nëse rrezikon atëherë le të kthehet Belgjika në shtëpi, kështu me radhë. Pra shanset ekzistojnë, jemi në kombëtarja është në rrugë të mirë, për shembull, që të kualifikohet edhe në të tetën e finales, që do të ishte edhe një sukses edhe më i madh se sa ky që është për momentin. E vetëmi problem, në më thonë, ekziston tek grupit, tek grupa D, Çeki-Turqi. Çekia ka vetëm 1 pik dhe Turqia 0 pik. Edhe Turqia në këtë ndeshje po shpresojmë se për shembull se Turqia nuk është këmtare e dobët, por i pati kundërshtarët e fort, edhe kur është tërhequr ose kur ka qenë shorti i këtij grupi, të gjithë e kemi cilësuar si një grup i vdekjes, prandaj Turqia jo që është këmtare e fort, por kundërshtarët i ka edhe më të fortë se vet, prandaj në këtë ndeshje me Çekien do të thoja se do të përfundoj me barazim, sepse Turqit vërtet kanë një kombëtare cilësore me një trajner siç është Fatih Terim, dhe nuk besoj se Turqit për shembull do të tolerojnë që mos shënojnë asnjë gol në Europian, se nuk ka ndodhur asnjëherë, por në anën tjetër uroj që për shembull mos fitojnë më shumë se 1-0, ose do të ishte shumë më mirë që ndeshja të përfundoj me barazim. Kjo bukur kjo. Jemi tek minutat e fundit. Vjen Shoni. Sa ka për vazhdime, apo jo? Qka për fund? Për fund, do të kisha thënë, ne, kur kualifikuar Shqipëria në Europian, të gjithë thoshim se ëndra është realizuar, në është bërë realitet, dhe se tash pjesëmarrja mjafton, mirë po, gjithmonë ambicjet vinë e shtohen, tash pas fitores mbrëmshme kundër Rumanisë dhe golit spektakolar që shënoi Sadiku, po shpresojmë dhe si bënte mbrëm topa në komentim, po i lutemi Zotit që të kemi faqe të kualifikohemi në të tetën e finales, e aty për kundërshtar do ta kemi ndoshta Gjermaninë ose Anglinë. Unë do të kisha pasur dëshirë që të njëherë ta sigurojmë kualifikimin e pasaj inshallah na bje Gjermania e shkodranë në stafit. Po ka dhe tjetër ti, Mustafa? Gjent, do të jam, jo vetëm unë, e besoj që të gjithë shqiptarët në angthë, sonde, nesër, pas nesër, të presim të shokim, ne punën tonë e bëm edhe atë në mënyrën më të mirë të mundshme. E kemi fjalën pra si Shqipëri, ndoshta kemi mundur më shumë dhe me siguri që kemi mundur më shumë, nëse nuk na kthente fati shpina në dy ndeshjet e para, por gjithsesi, ndoshta primarja për ne, synimi primar në këtë kampionat evropian ishte 3 pikë. Ne i arritëm, ndoshta jo me golaverazhin që kemi dëshiruar, por megjithatë jemi në kuotën e 3 pikëve. Shpresojmë, i lutemi Zotit, siç përmendi Reshati, sonte, nesër pas nesër, fati të jetë në anën tonë dhe më pas të shtunën, nëse të diellën të vazhdojmë. Unë ndoshta do të kisha dëshiruar më shumë të luaj me Anglinë, edhe pse mund të ndodhin ndoshta trazira. I dim huliganët anglesë sërish janë në formë kokëve të fundit, por ndoshta do të ishte mirë që të luajmë edhe me Gjermaninë e Shkodran Mustafi, nëse luajtëm disa herë me Zvicrën e shqiptarëve, të mos të takohemi tani edhe me Shkodranin dhe thjesht të vazhdoj një Shqipëri e vogël aty tjetër posa Shqipërisë tonë dhe Shqipërisë të madhe në kampionat. Gjithandaj ka gënjë. Edhe ashtu që është shumë e mundur të luajmë me kundërshtar ton, pra lutemi që deri të mërkurën edhe të mërkurën si ceka paraprakisht në orën aty dikur e thorës 23 të sërish të i vërçojmë rrugët e thjesht do qytetit shqiptar dhe të festojmë plasmanin në 1/8 e finales, e më pas çfarë të ndodhë dhe le të ndodhë në ndeshjen ndaj Anglisës e Gjermanisë. Pra shikoni Basti?
Unë personalisht jo. Unë nga njerë, po. Po, dhe sa ja qëllon? Bile mbrëm në një koment të një miku tim në Facebook, në rjetin social Facebook, e kam më pyet ja i që publikisht sa do të thurë me rezultatin se jam në siklet. Tash nuk po dua, se nuk është modeste, por vërtet e kam parashikuar 1-0 për Shqiprinë. Ok, a luajte? Jo, nuk e luajte. A luajte, as luajte tani? Luajte se të jasë muaj i agjerimit edhe tash në këtë kohë nuk dua. Po që nga nga tjetër një tifos në Tiran kishte luajtur. Kishte luajtur mirë dhe kishte fituar mirë. 1.000 euro i kishte fut për të fitoj Shqipëria. Edhe i kishte fituar 2.450 euro, më duke se 2.45 e kishte pasur kuotën. Futbolistët kanë fituar me siguri më së shumë. 1.000.000 euro nga Edi Rama janë të premtuara, pasaporta diplomatike, thjesht ambasador shqiptar. Dhe kishte nëshkruar Edi Rama. Kështu që kemi fituar të gjithë shqiptarët, ndoshta jo në të folla, për në zemër dhe shpirt, thjesht kemi fituar gjithë shka jemi të mërmushur në këto qaste, në këto ditë, këti suksesi historik. Ok, ditë të një matuaj, në artuaj në fakt edhe njëherë bashkë, si ishte puna, nuk fitua me Zvicrën? Se shqiptarë të gjithë, faktikisht ishte në rjetët sociale. Zvicrën nuk e vitum se shqiptarë të gjithë. Francën, shqiptarë nuk kemi mësu me shkun shpite dikush edhe me re, edhe Romanin, definitivisht. E ma, s'ka ku ik ma. S'ka ku ik ma. E kanë kërku vetë Romanët, sepse për rezultate pozitive. Gjithashtu ishte knajtësi edhe njerë për mes ekranit të uj, uroj, uroj këtë fitore historike, të gjithë shqiptare, ku do që gjendën, edhe njerë urime dhe letë kënë shëndet e sukseset të reja. Faleminderit. Ju faleminderit për ftesën dhe shpresojmë edhe një herë të mërkurën të gëzohem edhe një herë si që gëzuam gjatë ditës. Dhe shpresojmë të dëgjojmë ty edhe një herë më mbrushëm. Shpresojmë në një të tetën e finales. Faleminderit që Mustafa. Faleminderit. Shumë emocion, shumë emocion. Aman, ty s'tu shqitën këto emocionet, pikur ka fillu kampionati. Aman, e mban me ndeshjen me Francën, ose me cilën ishte ndeshjen e parë? Me Zvicrë ishte parë. Me Zvicrë, a, me Zvicrën. Ishim këtu në transmitim në, që ti bojmë, o Genti? Jo, Neta, jo, jo. Hajde, tash, qesh. Qesh, Genti qesh dhe pas pak të jemi në pastel. Qesh.